pas 20 e sa vjete mi sfigu shumë zhvillime interesante që të ndodhin në prezent në rrethonat që jemi, kur domthon veçanërisht prej 2009-s, kur domthonën ka dalë për parë ballotazhi si mundësi, sepse për teleshikuesit tuaj edhe për ju, veç pja u kujtoj se unë kam qenë në kuvendar 2 mandate, domthon 2007, atëherë domthon sistemi zgjedhor ka qenë ndryshe, domthon edhe 2007 për herë të parë përdor ky sistem, me cilën 2009 pastaj jemi përballën për herë të parë me koalicionet, e në atë kohë unë jam qenë kryetari i PDK-s, sepse 2007 e ta sjell PDK-n në pushtet, dhe nga atëherë deri sot, në këtë moment, jem akteri i vetëm jetë gjatë në politikën e qytetit që i di gjitha skenat dhe prapaskenat. Po unë këtu ma shumë jem për me folë për prapaskenat që për fat keq nuk e kanë dy qytetarët, e për këto skenarët publik këto janë vetëm adi kamuflazh. Në fakt, historia e koalicioneve është shumë interesant që konsideroj se është e veçantë nga gjithë qytetet tjera që mund të ndodhin, sepse tashmo është pyetje një ekipi njerëzve pazargji të cilët identifikohen me LDK-n dhe thirrën në emër të LDK-s edhe zakonisht domethënë për 5 radhazi kanë bërë koalicione nër tavolina mbi tavolina për llogari ekipore, meskine, të njerëzve të caktuar, për cilët unë